Bllokimi i rrugës kryesore Levan Frakull nga mbetjet urbane nuk është aksident, por pasojë direkte e papërgjegjshmërisë së Bashkisë Fier. Mbetjet e grumbulluara të lëna në mes të rrugës, si Kodra Dheu, kanë paralizuar qarkullimin, duke detyruar drejtuesit e mjeteve të dalin jashtë aksit rrugor, në gropa me ujë dhe balt, duke rrezikuar seriozisht edhe jetën e tyre. Kështu janë shprehur banorët dhe drejtuesit e mjeteve për televizionin Apollon. Sipas tyre, Bashkia Fier mban përgjegjësi të plot për këtë situatë, e cila është alarmante për faktin e bllokimit të rrugës kryesore, për rrezikun e sigurisë rrugore, për ekspozimin e banorëve ndaj infeksioneve dhe ndotjes, si dhe për erën e rëndë që ka pushtuar zonën. E ka bllokuar rrugën? Ja po javë, po nuk është një ditë, është ja po javë shumë. Ja po javë, a kalon ti tash, a kalon ti po. Janë bllokuar, ka hedhur mbeturina, ja bllokuar rrugën, se s'kalojnë dy makina. Prandaj marrim masat të heqin këto plera, që mos të hedhin më. Edhe neve që kemi shtëpi këtu dhe na vjen era të shtëpia, nuk kanë logjik fare. Të vi bashkia dhe të pastrojë ta hiqë se nuk kalojnë dy makina. Nuk është thjesht neglizhencë, thon banorët, sipas të cilëve ky fakt përbën shkelje të hapur të detyrimeve ligjore ndaj qytetarëve që paguajnë taksën e pastrimit, të cilët trajtohen me shpërfillje. Bashkia Fier duhet të mbajë përgjegjësi dhe të ndërhyjë menjëherë pa u justifikuar dhe pa e zvarritur zgjidhjen e problemit, pasi çdo orë vonesë rëndon situatën, arrit rrezikun për banorët, por nga ana tjetër dhe e bën Bashkinë Fier drejt për drejt përgjegjëse për çdo pasojë që mund të ndodhë. Gjithashtu, qytetarët kërkojnë zgjidhje dhe një reagim të menjëhershëm dhe jo premtime boshe.